jam kërcënuar për emisionin Flet Aida Shtino. Moderatorja dhe gazetarja e njohur Aida Shtino ishte së fund mjeftuar në një intervist ku foli edhe për mbylljen e programit që Mirës të Humbur. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gazetarja u përlot kur u pyet për arsyen e mbylljes së emisionit të saj, teksa u përgjigj se është një gjë që nuk e ka kuptuar akoma, as ajo edhe sot. Nuk ishte zgjidhje imja. Në adresë të emisionit janë denoncuar 4000 raste dhe 1600 persona janë gjetur. Emisionin e mbyllën arsyen se di akoma dhe sot. Herë në fundit u transmetua në Radio Televizionin Shqiptar në puntatën e fundit gjetëm 2 persona. Dhe nesër erdhi lajmi se do ta mbyllin se nuk ka buxhet. Thoja, nuk ka mundësi, sepse të jesh në një televizion shtetror duke bërë një detyrë publike, do të thotë se do të mbyllet emisioni ishte shumë i ndjekur dhe kishte reklama. Gjithçka ishte okay dhe nuk e kam kuptuar edhe sot arsyen pse e ka mbyllur, u shpreh gazetaria në emision. Më zhdukur sikur është mbyllur një port jo për mua, por për ata që s'kan atë port ku kërkojnë njerëzit e tyre. Publikimi një rasti shkruan në Publikimi një rasti shkruaja në çdo shtëpi të shqiptarëve. Ndihmonte shumë organet e policisë dhe ne si staf ta gjenim atë person gjallë ose jo. Ma mbyllën derën, ishte një punë 12 vjeçare non-stop nga mëngjesi në darkë, të paktën një mirënjohje, jo vetëm për mua, por për gjithë stafin, gjithë ato korrespondentë që kishim në diaspor, kishim dërtuar një kupol të mbyllësh një diçka të tillë se di. Kur për mediat më ka bërë një përshtypje, kudo që shkoja kam pasur një problem, më kanë harruar, e vetmja derë që më është hapur është tek Fax News, ka përfunduar gazetarja. Aida tregoi dhe më herët se kanë qenë të pakta rastet ku është kërcënuar dhe ka marrë dhe urdhër mbrojtje.